Ju falenderojmë që keni ardhë në këtë tubim për t'i dhënë nderimet dëshmorit tonë, shokut Fahri Fazliut. Na quajnë nacionalist, na quajnë terrorist, po s'na nuk na quajnë ta krahasojmë Ballkanin, Kosovën me Afrikën e Jugut, ku popujt e mbarë botës shkojnë në shekullin 21, këtu vritet, këtu maltretohet lulja më e bukur e Kosovës. Dëshmorit, të lindin nëna në Llaushën trime, të edukoi Podujeva heroike, të madhroi Prishtina krenare. Të vranë tradhtarët në kodrën e diellit, nuk donin ta dëgjonin këngën e bilbilit. Ajo këngë madhështore ishte prore e qartë. Jo nuk e japim gjuhën e nënës, jo nuk e japim flamurin kombëtar, jo nuk e japim Kosovën heroike. Ne bijtë e saj jemi shqiptarët. O martir i lirisë, ditë nëntori është ajo ditë ku tradhtarët dhe shërbëtorët e tyre trupin tënd të njomë e shtrinë përdhe në kodrën e diellit, ku ti aq fort e deshe e për ty u bë kodër e gjakut. O hero i popullit, armiku, shërbëtorët e tyre në mënyrën më barbare murën lulen e rinisë të shtrinë në varr, por ideja dhe vepra jote dhe ti o dëshmor, jeton në zemrat e popullit shqiptar, ku më së miri dëshmon ardhja e motrave dhe vëllezërve tu, të gjithë të betuar që rrugën tënde ta vazhdojmë deri në pikën e fundit të gjakut për liri. I kujtojmë dëshmorët kosovarë, i kujtojmë dëshmorët llapjanë, motrën dhe vëllezërit tanë. Ali Ajeti, Fahri Fazliu, Bedri Sokoli, Afrim Zhitia, Mehmet Ejupi, Elvete Humolli dhe të gjithë atyre që ranë për lirinë e Kosovës. Lavdi! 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 Lavdi!